Edhe në rrethe u zhvilluan homazhe për 77 vjetorin e çlirimit. Në fier përfaqësues të pushtetit vendor, deputet, veteran, familjar të dëshmorëve, por edhe qytetar nderuan të rënët e luftës. Gjatë ceremonisë, ashtu si çdo vit, u vendosën kurora me lule. I pranishëm në këtë aktivitet, kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla, foli edhe për deputetin e Partisë Socialiste Bujar Çela, i cili uroi festat me foton e diktatorit Enver Hoxha. Un ka marrë paraprakisht një sjarim nga deputetin fjalë, që bëhet fjalë për përdorim të aparatit ose të komunikimit të celular nga persona të tjerë. Sigurisht që kjo do të jetë një pjesë e një verifikimi në aspektin e kodit cilës dhe të etikës brënda grupit ton parlamentar, për dhe brënda kuvëndit Shqipëris, dhe sigurisht që gjithë shka dhe gjithë mas ndërshkimore do të meret në momentin që do të bëhet dhe këtë proces verifikimi. Por pavarësisht këti argumentit të dhënë nga Balla, deputeti majorancës Bujar Çela nuk është tërhequr nga qëndrimi i tij. Nga Lushnja ku mori pjesë në omazhet e kryera në ndertë të rënëve të luftës nacional shërimtare, a i vlerësoj sërish figurën e Enver Hoxhës. Mendoj që figurën e Hoxhës nuk mund të quhet nul. Ka dhe i kontribuat në luft, për dhe sa ne nuk kemi zjen e u thejs tjetër që ka u thejt e luft. Po tje se ka në u thejs tjetër që prendon që gjyshe, astrgjyshe ti e ka u thejt e luft, të shprejt, historiant janë aty, letrat janë aty, shumë herë kemi bërë padrejtësisht armiq, krimi ela, dhe pasaj kemi rehabilituar dhe këto fakte janë nga më të ndryshme, që ka ballë kombëtar, legaliteti, të cilët armiq pasaj janë arrestuar tek kampi fitus në nazi fashistë. Dita e dëshmorëve u përkujtua edhe në Durrës. Në ceremoninë e zhvilluar u zbulua edhe pllaka me emrin e Jorgji Ziut, emrin e të cilit do ta mbajë sheshi para varrezave të dëshmorëve. Pavarësisht motit të keq, 77 vjetorit çlirimit u përkujtua edhe në qytetet e tjera të vendit.